Në rastin e inteligjencës artificiale, se paralelja ishte pikrisht me robotot për thënë që nuk ja dolën për Unë besoj që, ja kanë dalë. Ja kanë dalë. Po, ja kanë dalë, është thjesht çështje ekspandimi dhe ne tani po hyjmë në industrinë nivelit 4, ku industria nivelit 4 do jetë totalisht automatizuar. Dhe praktikisht është thjesht çështje po them muaj apo vitesh që ta ndjejmë peshën e kësaj kësaj gjëje apo të këtij ndryshimi. Po, kam edhe një pyetje tjetër, Gero, ndoshta e fundit, do na kthehet bumerang një ditë apo jo, në gjykimin tënd? Shumë njerëz mendojnë që po. Shumë njerëz mendojnë që jo. Domethënë, ka një barcalet që e tregonte diku shumë i famshëm. Ai thoshte ishin shkencëtarët dhe ndërtuan një super inteligjencë artificiale. Edhe i bën pyetjen e famshme, a ka Zot? Dhe përgjigja ishte po, tani ka. Dhe ajo është inteligjencë artificiale. Mirë, Gëron, nëse nuk e diçka tjetër për të shtuar, unë do të falenderoja shumë për gjitha informacionet që sapo përcolle.